Edi Manushi ka shumë vite që është pjesë e televizionit, por ai ka preferuar ta mbajë plotësisht larg syrit të medias jetën e tij private. Ndryshe nga moderatorët e tjerë që postojnë në rrjetet sociale momente nga jeta e tyre, Manushi nuk ka asnjë rrjet social dhe vendi i vetëm ku mund ta shihni është ekrani i televizorit. Më herët ai ka punuar edhe me Edi Ramën, por i ka dhënë fund këtij bashkëpunimi sepse ka patur përplasje. Në një intervistë Manushi tha: "Të punoje me Edi Ramën ishte e frikshme. Për çështje pune të shkruante në orën 3 të natës, një lloj ritmi që nuk përshtatet me mënyrën time të jetesës. Unë i ktheja përgjigjen në mëngjes. Kjo gjë shkaktoi përplasje dhe nuk punuam më kurrë bashkë. Ky ishte momenti që rrugët tona u ndan." Manushi është baba i një djali të rritur dhe një vajze të vogël, dhe gazetari nuk bën përjashtim nga baballarët e tjerë që i kanë vajzat pikë të dobët. Por kush është bashkëshortja e Edi Manushit? Ajo është pedagoge në Fakultetin e Shkencave. Studentët shprehen se ajo është një nga pedagoget më të mira të këtij fakulteti, pasi është jo vetëm pozitive, por edhe shumë miqësore me studentët. Edhe gruaja e gazetarit ka preferuar ta mbajë veten larg vëmendjes mediatike, por rrethi i afërt që e njeh thotë se ajo është një grua shumë popullore dhe e gatshme për të ndihmuar gjithmonë kur ka mundësi. E pyetur nëse është xheloze për faktin që bashkëshorti i saj është gjithmonë në krah të moderatorëve simpatike, ajo thotë: "Jo vetëm që nuk kam asnjë lloj xhelozie, por kur diskutoj me Edin, i them gjithmonë që t'i lër hapësirën e nevojshme në moderim vajzave që kanë në krah. Unë kam mendimin se femrat në televizion nuk duhet të përdoren vetëm për bukurinë, por për bagazhin profesional që ka, dhe si e tillë duhet të ketë respektin e të gjithëve. Duhet t'i vi fundi kohës kur modeli i femrës përdoret vetëm për bukurinë dhe jo për aftësinë që ka." Me sa duket, gruaja e Manushit jo vetëm që nuk është xheloze, por suporton profesionalisht edhe vajzat që moderojnë në krah të bashkëshortit të saj. Faleminderit që na ndoqët. Për më shumë lajme interesante, bëjeni subscribe kanalit ton të YouTube-it.